këshirat, jo vetëm të fëmijëve, po të ndryshimit, në potencialin që e ka. Për rinin edhe sportin në Suarek, po. Që i bjen në Kosovë. Sigurisht, na jemi pjesë e Kosovës. Po jo se prej flamurit tu i kisha mujtë me menu tjetër kun. Ti më nështë me menu, po unë jam Kosovë edhe pejtë se kam këtë flamur, jam Kosovë. Nëse kanë ndryshu flamurin, Kosovë unë s'kum ndryshu. Me gjitha të zotë Zyba, ju... Po flasim për komunë, Kosovë. Dakor. Unë i kuptoj kolegët... Po flasim për përkatësi nacionale shqiptarë. Po, unë i kuptoj kolegët, i kuptoj kolegët e juaj... Dhe ai flamur i Kosovës nuk i kesh pas pesyje. Dakor, më shmamë një kohën mundësisht, sepse për flamurin flasim. Shkur të flamurin dhe kuptomi ku ke qëllimit në raport me komunën edhe me Kosovën. Sporti, nëse sport, nëse një fush mas pakti, përvec se kur prezentuash, edhe aty, edhe identiteti është, në bazën e flamurit nuk arritë suksese aja tje. Po përfason diçka, kur shkon, ku do që shkon? Dakord. E jo vetëm... Po përfason me flamur. Me flamur. Po dhe, është të bëmi sinqert, një sportist e sërbe e Kosovës, nuk kena mi u gëzu kretë Kosova, kur të fiton e medalje, sa i zonim i shqiptarës. Mirë që e boni temë, është asë tema, kur vesh për du, për du me thore dhe një fjalit fundit, se heshtë atë diri shtash. Po unë mështë të kanë fundit, si mund të kënë zonë. Kemi një njëri që unë e shmej për një arsye që këj kur nuk e përmend, është ushtar, ish ushtar i tri luftrave që janë zhvillu. Dhe kur në jetën e ti, në karjerën e ti, kërë nuk e ka përmend këtë fakt që shë përmendin kretë tjertë dhe në inëzirën vështë. Sëtë, po të aknatësin sonë të përmendin dëgju programin, dhe me të vërtet e vlerësova te për që kur në asni intervjist, asni paracitje publike, këj person që ka qenë ish luftetari tri luftrave dhe me krenarie në bëhanat flamur, nuk e ka përbetë. Ta vazhdoj dhe që argumentin për kreshtonin që bashkëpartijakët e Zotit Zyba, të cilët e mojnë flamurin, nuk kanë qenë në që kësë kë. A, spjegoj... Nuk ka deficit, se me thonë, të patriotizmit, me që ka qenë edhe pjesari luftrës edhe në që kë. Një pytje të shkurt të fundit për flamur, nëse bëhen një kryetara, do të vendos një kras flamurit shqiptar, edhe ato të Kosovës, edhe vazhdojnë lartë. Ku po mendon? Në zyrën e kryetarit. Aja është në zyrë. Nuk do të largonë. Pe bërt kryetari subjektit, pe bërt presidentja, pe bërt se cili. Aja është flamur shtetëror. Edhe për në komunal, na kemë flamur dhe komunal. Dhe ta kam obligim. Do të vendos një flamurin në Shqipëris. Aja është personale. Në Shqipëris, aja edhe është. Nësë është. Sepse komuna jonë e ka bartë për një kodë gjatë, drisa është njërën që është ndru. Po dhe komuna Skenderaj, nëse i sheni fotografit, është dhe flamuri komtarë. I kësha deklaru ka të shmerin edhe për flamuri me vërë, po jam të zbulë për projekte, se përbes njërën që është u qasëm drejtash, po kam nevoj me thonë diqka. Për projekte kapitale, që janë mundësi e mirë për qytetarët. Një minutë. Dakord, për projekte kapitale, sikur që është investimin e ujë.